Me një aktivitet sportiv të gorave të atletikës dhe futbolit të vogël, u nderua jeta dhe vepra e sakrifica e luftëtarit të lirisë Izet Shatri, për nder të 23 vjetorit të vdekjes të tij. 9 prillit datë kjo e paharuar për familjen Shatri të Tomocit. Edhe këtë vit mblodhi shumë të rinj e të reja, të cilët morën pjesë në këto gara ku një koqer ishin 3 vëllëzrit, të cilët ishin përkujdesur që ajo ditë të shkoj gjithçka siç ishte planifikuar. E po sa arritëm aty, na priti njëri nga vëllezrit e familjes, është ky humanisti Abdulla Shatri, I cili na tregoi për gjithë organizimin. Po si se sot po 23 vite kur ka ra vllau dëshmori I kombit, Izet Shatri, këtë turnirë mbajmë që 23 vite, kështu po pandemia nda ndërpreu 2 vitet e fundit, po Kështu që si vjetë morëm apet që pasi po ishin këto masat për Covid dhe kështu që organizum apet me tej edhe I përshëndes gjithë të prani shmitu që jenë këtu paru radio televizionin e Fontanës me kryu në basin zes sot dhe jenë si të thëmë emocionet jenë shumë nga po edhe jemë krenar për vlau tonë dëshmurën e kombit që dha jetin për lirin, sot e gëzojmë lirin, gjithë Kosova, edhe jem... E drogo cilat aktivitete më bënë, sot, qka bojnë në tritë këtu? Këtu, kjo, sot është edhe atletika, si I batë edhe ju, atë në ardhë jenë të lujtë futbol të vogël, kështu që... Këtu jenë edhe gjyqtarë? Po, jenë edhe gjyqtarë, si për atletikë edhe për futbol atjen në ardhë, Gjithashtu edhe po ndohen çmime? Po edhe çmime ka po, jo është kupa e kush është vrapusi, garusi I mirë, kështu që edhe në futboll aty kush është vajza e dëshmorit, Alma, që ka arsë për Cilanit, edhe... Kush e financon gjithë këtë aktivitet ditës sot me... Financimi është fikreti me vlasni, kështu që tjetër kush Deri sot s'kem pas, që shumë thonë, nuk kem pas mbështetje nga institucionet asë njëherë. Po, nashta vitin ashme. Po sa hymë në rrugën e cilat të shpijej të kjo familje, pomë pankartat e flamojt të Shqipëris, të cilët tregojnë që sakrifica e kësaj familje për liri ka qene madhe dhe ideali njëjtë vazhdon edhe në ditët e sotme. Kushdo që ka pasur dëshirë të marrë pjesë në këtë turnir nga gjithë Kosova, ka pasur vend në këto gara. Derisa në njërë nëmë përmbaj gara atletikës, në një pjesë tjetër po luaj futbolli vogël, ndërmjet se 10 ekipeve që ishin paraqitur për të marrë pjesë në këtë turnir. Në turnirin e dëshmorit 27, është luaja dytë e këti turniri që përzhvillohet, në mes të Zalcit dhe Istogut, Rezultati për moment është pjesa e parë e takimit, rezultati është 0-0. Turnir është bukur mëse. Sa ekipe marrin pjesë në futbol të vogël? Në këtë turnir janë 10 ekipe pjesë madhe. Pak e kanë diku edhe se këtë turnir ka pasë pauzë. 2 vite të pandemisë që është, po tashë edhe të ekipe jënë pjesë madhe, është edhe krosi atletikës është të zhvillua njëna, me federatën e atletikës, më bashkëpunim me federatën e atletikës. Sa lojtarë kanë drejtë me lujtë me një... Lujtë duhet të zhvilluat 4 plus 1 sistemin, 4 lojtarë edhe një për tjerë, Takimi zatë dyre nga 10 minuta, 5 minuta për shemë, edhe garojmë bazë shortit që hidhët ekipet me ekipet. Ka në ekip ma favorit për ty kështu? Pa I musë më takon si referë, se jam përndajën dhe drejtësisë, po ekipa me mirë duhet të shpallët kampionë dhe të fitan turnirin e dëshmorit 27. E pasi që ky turnir kishte karakter garues, aty u ndan edhe çmime, ku në një tavolinë aty afër, stafi po përkujdesej që të shënoi një nga një
emrat e fituesve. E pas përfundimit të këtij turniri, I cili organizohet për përvjetorin e dëshmorit Izet Shatri, nënat dhe gratë e fshatit ishin përkujdesur që të përgatisin ushqime të ndryshme për gjithë ata mysafir që qëndruan për drekë në konakun e familjes Shatri. Familja e dëshmorit është e njohur për nga traditat kombëtare dhe patriotike. Për herë ka qenë e gatshme që thirrësa dheut të përgjigjet ashtu siç e kërkon deri shqiptar. Dëshmori Izet Shatri Në radhët e UÇK-s, u inkuadrua në shtabin e Likucit, zona operative e Drenisës, me 25 qershor 1998, në brigadën 112 Arben Haliti, në sektorin për furnizim dhe përcjellje, me 10 janar të vitit 1999, dëshmori Izet Shatri kalon nga zona operative e Drenisës në zonën operative të Dukagjinit, pikërisht në brigadën 133 Adrian Krasniqi, në njësinë e policisë ushtarake. Lavdi dëshmorit Izet Shatri dhe gjithë dëshmorëve të komunës së Istogut e gjithë Kosovës. Gjaku dhe amaneti I tyre është dhe do të mbetet gjithmonë lavdia më e madhe e jetës sonë.